Po bëjnë disa muaj që Ranta, vogulushja e cila lindi me një sëmundje të rrallë të aparatit tretës dhe që u ndihmua nga qytetarët për të shëruar, shkoi në Itali ku filloi terapinë intensive. Tashmë Ranta, 6 muajsh, ka dalë nga Spitali Bambino Gesù në Rom, por vijon të jetë nën kujdesin intensiv të mjekëve italian. Duket se vogulushja i shpëtoi operacionit dhe po rikuperohet me një terapi intensive dhe shumë të kushtueshme. Me anë të një lidhjeje në Skype, News 24 kontaktoi me të ëmën e Rantës në Rom për të mësuar mbi shëndetin e vajzës, e cila ka një ndryshim rrënjësor, ashtu siç duket edhe në këto pamje ku vogulushja na përshëndet e buzëqeshur. Cila është gjendja e Rantës tani, Mbaresa? Si ndihet ajo dhe si ndiheni vetë ju? Fatmirësisht Ranta është duke marrë veten mirë në këto momente. Është duke e marrë veten nga pesha, edhe në grasim siç ka qenë, është shumë herë më mirë. Eo ma thot se Ranta tani e piqumshtin vet pandimën e një katateri qendror venoz, gjë që e ka ndihmuar të rritet e të forcohet. Sipas mjekëve italian, me rritjen e foshnjës edhe zorra e holl po pson rritja, por që ajo të rikuperohet dhe shërohet duhet kohë dhe durim. Mjekët janë optimist për situatën, sepse duke u rritur Ranta, rritet edhe zorra organit, domethënë i zorrës së saj. Kjo është një shenjë mirë. Ne ndihemi shumë të lumtur normalisht, por normalisht kemi edhe pak frikë se si do të shkojë jeta e saj, por nga fjalët e mjekëve dhe nga rastet e tjera që ne kemi parë, sepse janë të shumë të rastet si Ranta. Mjekët sugjerojnë që Ranta të qëndrojë në vëzhgim dhe të forcohet edhe më shumë për të vendosur përfundimisht mbi ndërhyrjen kirurgjikale. Prindrit e Rantës falenderojnë shqiptarët dhe News 24 që ju gjend pranë në momentet më të vështira kur jeta e vajzës ishte në fije të perit. Jemi shumë falenderues për të gjithë shqiptarët këtu në Itali, në Shqipëri, për televizionin tuaj që bëri të mundur që ky lajm të hapet në të gjithë shqiptarët. Ne falenderojmë shumë nga zemra.